Raportet bilaterale mes Maqedonisë së Veriut dhe Greqisë janë përmirësuar në mënyrë të qëndrueshme, që në momentin kur të dyja vendet arritën një marrëveshje për ndryshimin e emrit të vendit ballkanik. Gjatë vizitës së ministrit të jashtëm grek Dendias në Shkup, diplomati nënvizoi se Athina mbështet objektivin e shtetit fshinj për të bërë pjesë e bashkimit evropian. Por zbatimi plot i marrëveshjes së 2019-ën është një parakusht jetik. Dendias tha se Shkupi ka ndërmarr hapa të rëndësishëm në këtë drejtim, por shtoi se mbetet një terren i rëndësishëm për zbatimin korrekt të saj. Ministri i jashtëm grek falenderoi Maqedoninë e Veriut që ishte krah bashkimit evropian në aspektin e ligjit ndërkombëtar, pasi Maqedonia e Veriut ka respektuar të gjitha deklaratat e BE-s për çështjen e shfrytëzimit të ujrave në Mesdhe. Takimi mes dy homologëve u përqendrua në bashkëpunimin dy palësh, në ekonomi, investime, tregti, energji, transport dhe menaxhimin e pandemisë nga COVID-19. Ministri i jashtëm i Maqedonisë së Veriut Bujar Osmani theksoi se marrëveshja e prispës është baza e marrëdhënieve dy palëshe dhe arkitekturës së re ndërkombëtare. Është në interesin e vendit tonë, garanton perspektivën e shtetit dhe ato dy palëshe, u shpreh Osmani në konferencën e përbashkët për mediat. Si pjesë e marrëveshjes për ndryshimin e emrit, qeveria në Shkup zbatoi shumë ndryshime praktike. Nisi lëshimin e pasaportave dhe kartave të identitetit me emrin Maqedonia e Veriut. Por një pengesë e re shfaqur për Shkupin, i cili dëshiron të anëtarësohet në BE. Fshinjë sa lindor Bullgaria, si Greqia tashmë anëtare e BE-s, kundërshton anëtarësimin e vendit, duke pretenduar një mosmarrëveshje dy palëshe mbi historinë dhe identitetin kombëtar.